Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderoj, salavat e selamet, jadërgën pejgamberit Muhammedit aleyhi salatu e selam. Vlezër e motra, paqja dhe mëshira Allahu qoftë gjithmonë mbi ju. Selamu aleykum, rahmetullah. Besimtari duhet të ketë frikën Allahu xhelleshanuhu gjithsesi, përveç që duhet ta ketë në veten e ti njerëzillëkun, humanizmin, atë ndërgjegjën e pastër të vetën, ai edhe më lart duhet të kalojë një hap më lart, ai është ta ketë frikën e Zotit xhelleshanuhu, të jetë i përgatitur për ditën e gjykimit, ku do t'i dalë Allahut përpara dhe të gjykohet për çdo gjë e cila i ndodh në jetë apo të cilën ai e bën në jetë. Po do të them me këtë që nuk duhet të jetojmë me atbindjen se nuk më pa askush e bëra një të keqe, ose e bëra një të mirë edhe nuk më lavdroi askush, ose nuk më pa askush edhe tash ta nxjerrit, ta tregoj ose të vuj nga ajo bindja që pse s'pe marrin vesh të tjerët, ose si ta nxjerri para të tjerëve. Sot kisha të parkuar makinën dikun, edhe kur dal prej makinës dikush e kishte lënë një letër në xham aty të parë, thotë qëllimisht nuk e mora letrën këtu para jush për me pa, thot zotri, thot e kam gërvish pak makinën tënde, thot edhe kërkoj falje, thot kjo është numre i me telefonit, edhe ka shënu numrin e vetë telefonit, dhe më dhanë me kontaktu me ta. Kur dola prej aty lokalit e pash, e këshyra dhe makinën, nuk ish pas diqka, dhe më thanë që ja vlente për me omar me atë punë, mirë po, sinqeresht ajo sjellja ti, ajo letra ti, edhe pse nuk është ju që po e ndëgjoni këtë video, mund të kenë edhe ju raste të tilla, qoftë juve t'ju ketë ndodhur ose ndonjë familjari tuajin. Edhe kur dikush, domethënë, të vlerëson, kur dikush dën me të njëjtë karshi për dëmin të cilin ta ka bën, kjo t'jep ty, t'jep një gëzim, ta mundson me harru ti atë, nëse mund të them mërzim kështu për çujtë të damit i cili tu ka bën. E pash makinën, nuk kisha asgjë dhe thjesht shënova numrin në telefon dhe e përshëndeta, selam aleikum, dhe nuk i thash asgjë, doja që me bisedu më vonë se s'kisha kohë. E pastaj ai më thirri një numër, domethënë vetë, dhe e pash që më mor mendja që është ai, edhe prapë më kërkoi falje, edhe tha, mundësisht ta qoje makinën të rregulloje ose lyje, kështu po them, te mjeshtrit, edhe tha, sa të ka nevojë, unë të paguj. Unë veç pa ta vendosë, do më thonë që në momentin që pas që s'ka asgjë, që mos me keq përdor dhe mos me shfrytëzu atë rastin që si dikush i cili mundohë, do më thonë këto fatkeqësi me shfrytëzu rastin, edhe nëse nuk është kur ndodhen, sidomos ndeshjet në komunikacion, Allahu na ruaj gjithëve prej aty në gjanave, edhe paraqitet kinë se jo po i dham shpinë, jo boshti kurrizori, jo çafa, jo ka vrarë çafën, edhe me qëllim që më përfitu, domethënë në forma të palejuara, po flas nëse është duke ushtir, këto janë të ndaluara të shtirësh, edhe unë vetëm ajo sjellje aty, domethënë edhe pse, edhe sikur të kish bën dëm, por sinqerisht nuk ishte asgjë, e pastrova, e fshina pak, ishte një thjesht një gërvishtje e cila me pak polir, dhe më thonë, edhe me dorë me polir, largohej, edhe normal e regulova vetë një gjatë të tilë, sepse paka shumë marve shto gjana, dhe më thonë, di me polir makinën vetë, edhe e regulova në reqa, pa pas nevoj me qute mjeshtri, kam gjitha ato mjetët dhe mënë cilat duhet mi punu, edhe u kryu në reqë, e pasaj, po insistan gjithsesi, të lutëm, se përdu me të nejtë karshim, përdu me nejtë unë qetë, me undi shumë rahat, thash. Allahu shpërbleft, në telefon, edhe pse nuk për njef, as nuk besoj që më njef, nuk e di, edhe pse nuk e ka ditë makina kujt është aty e parkume, thjesht e ka lanë letrën, edhe më thonë edhe numërën e telefonit, edhe i thash që edhe me pas botë, dëmë vërtet, kjo sjell e jotja, është më thonë ma e vleshme se sa kreta jo, dami që mund ta kishe bën. Edhe do më thonë është sjellje e një burrit fisnik, e një burrit që vërtet ka kulturë, ka edukat, ka mirësjellje edhe me njerëz të tillë, të cilët ndjenë përgjegjësi ndaj të tjerëve,
edhe nuk mundon me ikë edhe me shfrytëzu rastin, audhubila, me njerëz të tillë ecë vani, ecë shteti përpara. Pastaj edhe njerëzit e cilë duhen me të nejtë karqi, edhe ti nëse je njeri fisnik, edhe njeri bujar, atëherë do më thonë duhesh mu, edhe ti mu siel me ta ashtu si që posilën ata për mira fjale, se për keqë jo. Ndërsa, nëse ndo edhe kundër ta, do më thonë, ti mundosh me i shfrytëzu, ata kjo është vepër e ulët e jotja. Prandaj, sa të kemi njerëz të mirë në vendet tona, edhe musliman të mirë të kësaj natyre, inshallah ta'ala ka me pas kherë edhe bereqet këj vend. Edhe duhet të mundohemi që të ngritim vetdijen tonë deri në këto nivele të larta. Përkundër rasteve, për shembull që kemi pas rast personalisht para disa viteve në një kthesë të madhe, domethënë edhe kthesa të shpejta, rrugë të shpejta, edhe jam ballafaçuar me një makinë tjetër ku janë përplas pasqyrët e makinave tona, domethënë edhe ka qenë kthesa e madhe, sa i kemi rënë janë i tjetrit edhe janë thyr xhami i pasqyrës plastika. Spako e makinës time jo, ati nuk e di, edhe unë kam ecë edhe i ka ecë. Mirë po pas disa kilometrave, 20 kilometrë sen, ku përësha një makinë për vjenë mrapa dhe për ma banë me drita, në shaj për munale, dhe mora vesh që është i njëti që jemi për plas ato pasqyret. Edhe po më thotë pse sunale, po ishte kthesa madhe dhe thash nuk unale, ti nuk unale edhe unë edhe rruga shumë e ngushtë. Edhe i thash, po pse u ktheve, po tha, më marrë vesh që, dhe më thonë, ma ke thuj pasqyrën. Thash, nuk të akum thuj, unë ty, po unë të emën ti tonën e ke thuj, sepse ka qenë vendja si suaj që u përplasën. Jo, tha, tim ke dalë në rrugë, po nuk guzoja unë të gjykoja për arsye se, sinqeresht, nuk është që e dinim na se kush kujt i ka dalë në rrugë, domethënë ka shku e ka hëngër krahun për arsye se asisoi pozicioni i shumë kthese e madhe. Edhe spaku nuk guxojshëm e marrat përgjegjësi para Zotit xhaleshanuhu, edhe i thash unë nuk do ta gjykoj rastin, edhe nuk kem mundësi me e thirr policinë sepse ishin rrugë malore ato të largëta dhe ishte duke rrahshi edhe kohë keqe. Por, thash, nëse ty me ndonë ashtu, po ta leo ty, dëmonë që ishtu ishti, s'ka problem. Vetëm, thash, ti gjykoj e sot, nëse dënë me gjyku, a, gjykimin e sakt, thash, pa e leo më ditën e kiametit Allahu Gjelleshanuhu, a, nuk ka problem për këtë botë, unë e të rigati, që ishtu ti. Unë, thash, mos menoj që nuk muj edhe unë me të kundër përgjigjë, me thonë, që ishtu po thu ti se unë ta kumë thuj pasqyrën, edhe unë muj me thonë, jo, ti mu ma ke thuj pasqyrën, a ki argumente jo, a ti nga ka po dikush jo, a ki fakte, a ki incizime, jo. Atër, e lëmë dhe më thonë, mirë po jo, nuk doja, sepse më kujtoj fjale për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bëhu rabi Allahut që i bëhet zulum, e mësë banë rabi Allahut që banë zulum. Edhe kështu, dhe më thonë, thash në regull, s'ka problem, qysh të ti, qysh për të nga, përdo me të dhënë para, jo, tha, du me në rejq pasqyrën, mjerë, thash numërin tam telefonit, në rejq e pasqyrën regullaje, ose blejë tre, ti thash deri sa të njëhesh rahat, rregullaje pasqyrën tonë, nuk ka problem. Thash dije që, domethënë kjo është gjykimi yt, po ta lënë ti që është ta gjykon, a për ditë kiametit se si do të jetë ajo, thash pastaj Allahu e vendos se kush ka qenë gabim. Edhe pastaj më ka thirr pas disa dite dhe domethënë e kum qutë ai mjeshtri 35 euro, domethënë e kum bë pagesën. Nëse pse i përmenda dy raste, domethënë përmenda dy raste ma nuk është problemi se janë këto gjëra të cilat mund të ndodhin çdo kujt dhe njeriu duhet të jetë i kujdesshëm, por gjithsesi e rëndësishme është para Zotit Xheleshanu me dal njeriu faqebardh. Këto i përmenda këto raste që dallojnë njerëzit, njeriu duhet me pas kulturë, duhet me pas me qenë njeri fesnik, njeri burnor, me pas larg lakmin, larg zemrës së vet, edhe me jutut Zotit Xheleshanu, me jutut Allahut, mos me përfituar nga situatat. Pa marrë parasysh çfarë situata, unë përmenda të makinës, ti mund të përmendesh edhe situata ose pozitat shtetit ku njeriu të jepet mundësia, domethënë me u korruptu, me vjedh, me lut çmime, ku e di çka, mos më shfrytëzu këto gjëra sepse burrnia e njeriu mund të testohet shumë lehtë dhe mund më ran lakmim, më rapi prej provimit. Prandaj të kemi kujdes në këto gjëra. Domethënë mos ti kesh përdorim situatat e tilla.
Allahu Azogjel na bëftë të sinqerët, Zotë Azogjel na bëftë të devatëshëm, na bëftë që i friksomi Allahot. Allahu na lërgoftë lakmin për i zemrave tona, edhe inshallah ta'ala gjithmonë jemi besimtar të cilët, para se të përgaditemi për këtë botë, të përgaditemi edhe për vdekje edhe për ditë të gjykimit, Zotë ju ndëroftë edhe ju ruajtë inshallah ta'ala deri në takime tjera, ju lënë mshirën Allahot Azogjel, edhe ju përshëndes paqa, mshira, bekimet e Zotit që ushë me ju. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu.